Si je? Çe ki bu? Bigi, Bigi në ka orë me na vizitu. Më marrë me vizitu e, mirë po, kom kalu disa herë këne, po s'kom pas kohë, sot po ta ku pak edhe mirë po mirë vizitu e. Do ka puqa për i marrë të mirë fort. O, Beg nale me kapuq, o, Beg nale me kapuq, sot. Mara kër po është kapuqa, Mara, vallahi mara. kapuqi më dhimet bëll, po të ka dhe po e kam jaran, po e kam jaran, po të ka dhe ma i që mani që heki. Për kësi njerëz mirë, respekt për Begin, një ditë më ke o që nuk e nol, me bon edhe herë, më mirë o që kënina, me orën ndërni, se më ka dhejnë donë. Po qëta, po, po, Ka dhejnë donë, në orën e orën e të së nol, dhe që ishte një nanë atë herë, pak aja është një Pa bu pak me shaka për me ajgore, po orë me vizitu, për nera e rrit, është njeri pozitiv, se sot me hup kohën, me gjithë kohë, me shku me po dikan, është shumë problem, po pa desht. E një ka po se kam, dikush ka bo nerë, më ka pru për Amerike, unë do me bo nerë ty. Po lelo! A je excited? Ka pushin amerikan, mas jam të nderuar që ka mundësi se që ti të mohë do me alo, i ka përsh mas. Ah! Dikush më ka bo dhurat mu, është original, amerikan, i vllai jemi, edhe mo, e ka, e ka aq Gëzësh. Po në kualë, këtë tash në për bjeshkë, tash në shpejt. Mirë nera, që kjo që më ka fol kol, kjo më ka fol kolin, unë i ka po shkam gjë unë. Për nera. Kena me orë dhe me tash ju Kismet. mishi që Si shpejt ju bë. shumë pa livdujnë edhe pa fon s'livdujnë. Dyt natë, deri në qili. Për nera, respekt. Respekt për të gjithë djeksat, ku do që i kemi, këtë shqiptarë, se Edhe të mirë edhe të këqijtë. djeksat e tina edhe të vetë janë vëllezër. Që janë pak, po mas lorë zoti pa ta. Qashtu, Ale? duhet. Na vynë ata, se me morë shemëll. Ka herë vynë me morë shemëll. Po, ale? po. Po ata që janë për ne me ne për Të që qojna mirë, kalojna mirë. Po se cili klient të na mund të bëjë vetëm shok. Se që është Vetëm mik, jo armik. vetëm mik, për armik s'kem nevojë. Më shumë mirë se armiq. Edhe këtë punë gjithmonë e kom ndru, e kom pas pasion, tash ti më na ka kthy në profesion. I dojmë vëllazët tonë edhe pushimet këndshme, udhëcor. O, inshallah. Për, e, që po thojnë, infuzioni i Kosovës. Ata vinë na bojnë lamë një herë, një muj ditë. Rrinë edhe kohë shkojnë. me mish aty në Allahile. O, aty në duhet. Rrinë E kohë kanë- ata E kanë rezervu, e kanë kryer. A, po, a? Që i muj ditë. E din vendin ata ku Që i muj ditë e kanë rezervu. Ka se ka i pije pi me klautit e kanë. Hiç s'është problem. Ja ho zemrën. Jo thonë me Klaudi o ky. Unë e paguaj për profesor, kaj. Ja ho zemrën. E dhënë të ndihmoj. U, ja për një ka me zbatë. duhet, Ne le bom. Ekzakt kapit.